Aman, shyqyr që iku se na lodhi, na bëri dhe rrëmujë. Për zotin. Vetëm goca tani, bëjmë çik muhabet gocash. O Zalia, ç'ke qejf ti të bësh kur të rritesh? Unë që bëhem youtuber. YouTuber, si unë. Po ti pse ke kaq... Pse nuk e pëlqen Ardin? Ai s'është aq i keq. Mirë se s'është aq i keq, po tashi. Të pëlqen thjesht me të. Jo, thjesht ma tharon ai mua, ma tharon se bën sikur është më i mirë, bën sikur është Don Gjoka Lezhës, bën sikur kam shumë inat kur çunat bëjnë kështu si më të mirë si padrona. Dhe ai kështu bën, dhe unë kam inat dhe do të tregoj që jam më e mira, se unë jam diva. Qa është ajo, apo që s'është ai? A, të pëlqen ato? Po, janë shumë të mira. Kush ngjyrë pëlqen më shumë? Më pëlqen ngjyra e kuqe, por mami s'më lejon t'i ha. Sepse kam alergji. Ke alergji? Po, ç'të bëjnë ty ato që ke alergji? Po janë bëjnë me pulla, ja. E ma dje më bëjnë edhe më merren mend të mbi për të vjellë. Po, ti seriozisht e ke tani më thua? Po! Ç'të them përpara? Harrova! O, Aldi! Aldi të bëj trupi ka alergji. Bravo. Që ka po alergji? Këto kam i bërsa. Po si hangre? Po harrova! Po si harrova? Hajde ço villi, villi, më në villi, hajde. Hajde, më në villi. Po ti kisha të fit mendja. Qa ke? I dhe prank! Po pse të allesh mërë gjaq? Prandaj A, jo. sleepover. A bot bosh kjo? Jo, më qa Prandaj sleepover. Qa mi bot, është prandaj Prandaj sleepover. Me gjete me kam mu tallë. Me gjete me kam mu tallë. Ala, moj, po. Mlidhi gjanat, mlidhi o gjatë gjanat. Jo. pa mos na Hajde, hajde streso. në derë. Mlidhi tash, po tash, u kënaqe. Qefshë me lot, u shkrim më deke. Si, po vetëm ti do bësh prank, po ne. Ándale.